Arbenita shkon larg me konfliktin me Feron, I ndryshon mbiemrin vajzës. Vajza e reperit Fero dhe modeles Arbenita Ismaili, Nina, duket se tashmë mban mbiemrin e nënës dhe jo me atë të babait. Detaji që kanë nxitur reagime në rrjetet sociale u vure nga ndjekësit në një postim të Arbenitës në Instagram, ku ajo ndau një dokument që duket të jetë një certifikat nga kopshti I vajzës. Në dokumentin e publikuar, emri I vajzës shoqërohet me mbiemrin Ismaili, çka ka ngritur dyshime se mund të jetë bërë një ndryshim zyrtar I mbiemrit. Nuk ka ende konfirmim nëse ky ndryshim është bërë përmes një vendimi gjyqësor apo është thjesht për përdorim të përkohshëm në institucione. Prej muajsh, Fero dhe Arbenita janë në qendër të debateve publike për kujdestarinë e vajzës së tyre. Reperi ka akuzuar modelen për shkelje të marrëveshjes së kujdestarisë, duke pohuar se ka kaluar muaj pa mundur të takojë të bijën.